Si i trajtoni këto shifra, lutem, me që janë shumë... Mbledhja e sotme e Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë është shoqëruar me debate të ashpra lidhur me konvencionin e check-up-it. Kreu i Komisionit Albana Vokshi akuzoi ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqja se kompania koncesionare është paguar për 110.000 kontrole të pakryera. Nga ana e tij, ministri Beqja tha se falti sistemi janë shpëtuar rreth 10.000 jetë njerëzish. Por sipas Vokshit, ky koncesion është afer tërësish korruptive. Ajo shpreu rezervat e përcilësinë e këtij shërbimi, duke ironizuar se nuk kanë munguar edhe rastet e check-up-it që kanë nxjerrë burrat shtatzën. Pra ju i keni faturuar për 110.000 persona më shumë i keni dhënë koncesionarit. 110.000 persona më shumë, diferencën, pa për asgjë koncesionare. Kuptoni se çfarë keni bërë? Jo, nuk ka bërë koncesionare shumë. Asgjë s'ka bërë koncesionare. Komisioni ka vazhduar me debatet të ashpra mes Albana Vokshit dhe deputetes socialiste Klodiana Spahiu. Moj, nuk do vjen zor që ti mbron këto abuzim maramondës. Frankofoni nuk ta kanë dalë dot, nuk ta dalë dot. Do vjen turp ty nga kjo, atë vjen turp. Pse nuk distancohesh ti e para? Distancohu nga ky abuzim, distancohu sa je në po. Distancohuni mi Klodi, se je mjeke. Të lutem se je parlamentare, të lutem. Të lutem, ke institucionet që merren me këtë punë, shkon prokurori. Aman prit përgjigjen, vetëm na lënë të tjerët bëjnë punën se na çmende. Ke kaq kohë na çmende. Do të keq që je bërë palë me këtë korrupsion, vazhdo. Kontrata parashikon pagesën e një numrit caktuar check-up-esh dhe në rastet kur ato nuk kryen. Ministri Beqja argumentoi se nëse çmimi do të përllogaritej në bazë të çdo kontrolli të kryer, do të kishte kosto shumë më të lartë për buxhetin e shtetit.